Të dashur nxënës, do të jemi edhe në këtë orë së bashku me ju. Unë jam Bukuria Osmani, mësimdhënëse e gjuhës Shqipe. Sot për ju kam përgatitur një sinë bisedojmë për tekstin Djali Blu nga shkrimtari Martin Auer. Ashtu si që kemi thënë edhe të dashur nxënës nga ora e kaluar, do të vazhdojmë të japim sqarimet e duhura për mësimin Djali Blu, të cilat i kemi lënë në gjysmë. Pra, teksti Djali Blu gjindet në librin e leximit në faqen 146. Rezultatet e të nxënit për këtë orë mësimore janë si vijon. Analizon tematiken e dhënë në tregimin Djali Blu. Shkruan për paqen në botë, diskuton për letërsinë shkencore fantastike dhe ju të dashur nxënës të keni vëmendjen e duhur të qëndroni përpara ekraneve dhe të vazhdojmë në vazhdimësi pra me mësimin e radhës. Siç kemi thënë edhe në orën e kaluar, Djali Blu i kishte disa synime të cilat dëshironte t'i arrinte për ta shpëtuar botën. Ju kujtohet çfarë kemi thënë për Djalin Blu? Pra, pas disa ditë kërkimesh për të gjetur një njeri që nuk vritej me armë, Djali Blu niset për në hën. Tashmë ishte i pajisur me mjetet e duhura. E kishte motorin fluturues, robotin gjigant dhe armët. Me një të shtypur të sustës, motori u shëndrua në raket fluturuese dhe sa hape mbyll syt, djali u gjend në hën. Aty u takua me plakun dhe u njoh me botën duke e shikuar nga lartë. Po ju kujtohet nxënës të dashur nga ora e kaluar fotografia që e keni parë djaloshi i cili e vëzhgonte tokën nga lartë? Sigurisht që po. Dhe nga lartë, por djali edhe shumë fakte për njerëzimin, i mësoj pikërisht aty lartë, se cilat ishin pra shkaktarët e nxitjes së luftrave në botë, dhe këto i mësoj të dashur nxënës nga bisedat që bëri me plakun e urtë. Dhe ndoshta një ditë Djali Blu do të kthehej në tokë dhe do të shpjegonte njerëzve për gabimet e tyre. Ky edhe ishte misioni që e synonte Djali Blu. Vazhdojmë tutje. Ka shumë njerëz që nuk dinë se si veprimet e tyre janë kaq të ndërlikuara dhe ata nuk dinë se si veprimet e tyre mund të ndikojnë të tjerët. Ma merr mendja se nuk e din as nga vjen mishi, as që e han, apo ku shkon buka që e pjekin. Mendoj që nuk e din nëse hekurit që ndjerim nga toka e bëjnë buldozer apo topa lufte. Ndoshta nuk e din se kur han mish, ka mish edhe për të tjerë. Po ta shihnin veten nga lartë, ndoshta do t'i kuptonin gjërat më mirë. Atëherë dikush duhet t'ua thot këto gjëra, tha djali. Ndoshta, tha plaku, por unë jam shumë plake i lodhur për këtë gjë. Vetëm atëherë djali lëshoi armën që ra në përhapsir poshtë në planetin blu dhe u bë cop-cop. Por djali qëndroi për një kohë të gjatë, shumë të gjatë në hën, dhe pa me teleskop e i studioj njerëzit aty poshtë, ndoshta një ditë do të kthehet aty poshtë dhe do t'u shpjegoj njerëzve për gabimet e tyre. Pra, ky është një tekst, një copë e fragmentit të leximit të cilin ju e keni përpara. Siç e keni vënë re pra në tregim, ne kemi hasur në disa elemente fantastike. Jemi munduar që për ju t'i shkëpusim pikërisht ato elemente fantastike të cilat gjinden në tregim. Për shembull, mundemi me thënë se planeti blu me njerëz blu që në realitet në fakt nuk ekziston, mirë po është fantazi pra e vet autorit. Ka njerëz që mund t'i palosin veshët që të mos i dëgjonin krizmat, pra dhe këtu kemi elemente fantastike. Djali blu mund të fluturon të lartë, pastaj është pëme e vdekur, motori fluturues, njerëz që s'mund të vriteshin nga armët, roboti gjigant që fliste, raketa gjigante që fluturon të lartë në hën, dhe shprejet të tjera të cilat ju veç se i keni parë në tregim. Dhe ne të dashur nxënës tani do të mësojmë pak për letërsinë shkencore fantastike. Pra, letërsia shkencore fantastike mund të jetë në tregime apo edhe në romane, është një krijimtari letrare e mbështetur në zbulimet e imagjinuara shkencore. Ngjarjet zhvendosen kryesisht në të ardhmen, në tokë dhe ose në një apo disa planete të imagjinuara.
Krijimet e tilla letrare janë të hershme që në kohën antike dhe të mesjetës, sidomos për udhëtimet fantastike në hën. Letërsia shkencore fantastike sot është një krijimtari mjaft e popularizuar, si në letërsi, në filma artistik, në seri televizive, në filma vizatimor e të tjerë. Shënim, libri Djali Blu u përkthye në shumë gjuhë botërore dhe lexohet me ëndje të madhe nga fëmijët. Martin Auer i janë dhënë disa çmime, në mes të tyre edhe çmimi kombëtar austriak për letërsinë e fëmijëve në vitin 1994, pastaj një tjetër çmim në vitin 1998 dhe në vitin 2000 po ashtu një çmim. Ai ishte i nominuar për medaljen Hans Christian Andersen më 1997 dhe është shpallur profesor nderi në vitin 2005. Martin Auer këtë tregem e ka bërë skenar për serin për fëmi që është emituar në televizionin Gjerman ZDF, që është njëra prej serive televizive më të shikuara në Gjermani. Tani të dashur nxënës, vazhdojmë me tutje. Ansambleja e përgjithshme e Kombeve të Bashkuara shpalli vitin 2000 si vit i kulturës dhe i paqes. Me këtë rast u zhvilluan shumë veprimtari që kishin për qëllim të krijonin një kulturë për paqen. U zgjodhën disa krijime letrare për fëmijë, të cilat mund t'i gjeni edhe në gjuhën shqipe në adresën elektronike të cilën po e shihni në ekran. Dhe ju të dashur fëmijë, mos harroni i merrni këto krijime, i lexoni me shumë vëmendje. Detyrë shtëpie. Të dashur nxënës, kjo njësi, kësaj njësi e pra i erdhi fundi, dhe për detyrë shtëpie, keni për ta përfytyruar botën pa asnjë armë, çfarë do të ndodhte aty? A mund të ndodhë kjo në të ardhmen? Pra, a ekziston një botë ku nuk do të ketë armë? Dhe duke u bazuar në pyetje të tilla, ju kisha lutur që ta shkruani një esej. Kjo ishte kaq për sot, miropafshim. Suksese orët në vazhdim.